le përshëndritur të legjendës superyllit të futbolit të Shkodrës dhe të mbar kombit shqiptar, i cili e përfaqësoi me dinitetin më të madh qytetin që deshti aq shumë, futbolin mjeshtër i shquar i të cilit ishte. Futbolistët janë jo vetëm jo të dashur, jo vetëm për mjeshtrinë e lojës dhe të topit, ata janë avdëtar të flakt, ata janë njerëz qytetar që lartësohen gjithnjë më shumë me hymnin dhe flamurin, ndofta më shumë se kushdo tjetër. Kujtimi Ragamit do mbetet gjithmonë i ndritur për aq kohë sa Shkodra të ketë futbollin dhe ta ndërojnë atë. Thank you.